Cilat janë gabimet ndoshta që i bëjnë njerëzit më së shumti kur dalin në skenë, meqë keni edhe shumë trajnime për të folurit në publik, profesionistë shumë të mirë, po që e kanë sfidë mi komuniku mendimet e tyne. Pa ja, po frika, frika është kryesorja, njerë na ke dina me fol. Kur t'jena me shoqni, me njerëz që i beson që je shlirë, që ti je interesant, fol ma shlirë, po frika që po gjykohesh prej publikut, edhe është reale se ti gjykohesh prej tyne, ki me dal me u gjyku. Qatë frikë, në vend se për shembull me qujt frikë, vetëm i transformim që mundet me bo njeri, me mujt me ndrru fjalën me frikë edhe me qujt më ka kap entuziazmi. Vend frikës, se trunit kur thu kam frikë, po kam frikë, po tutna, po tutna, ti për me jetu e kriju një ndjenjë negative është tuta. E në vend që me thonë, po tutna, thuj, kuku, jam shumë entuziast, jam dyqysh, jam dhejës, jam entuziast. Edhe në transformohet trunin tënd që ti je entuziast, edhe po del me folë. Po çfarë do fjale termi tjetër që është pozitiv, që të vynë ty veç me transformu. Edhe që ajo është kogja një fillim i mirë kur del në skenë. Mas ne ka teknika, e qysh mënyra, intonacione, e qysh flet. Po i kom po njerëz që me dy sesione, me një sesion, janë transformu edhe kanë ardhur mas te unë, më thonë, o lolo, kuku, o s'qa kisha je, ko që shumë shlirua, jem knaq. Se kërkush nuk na mëson që me dalë me fol skenë, Jo. s'ka, në aktrim, veç aktorët e mësojnë, artista që dalin skenë, muzicient, ata të mësojnë qysh me këndu, po është prezentim skenik, po është shumë e rrallë kjo si mësim, nuk kena shkolla për të rritun.